Kthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues të radhë në rubrikën Opinion. Jemi në studio me zotin Besnik Mustafaj, përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje. Vrulli diplomatik përpara qershorit e kemi titulluar këtë bisedë, vjet re në fakt një shpeshtim i vizitave si të zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian dhe vendeve përkatëse në Tiranë. Sot kemi kryeministrin Rama në Berlin, duket se kjo përpjekje do të vazhdojë deri pranë qershorit për të bindur të gjithë anëtarët e Bashkimit Evropian për të dhënë votën e tyre pro Shqipërisë. Ne e kemi trajtuar këtë bisedë, këtë çështje edhe më herët. Doja të pyesja si fillim, çfarë sjellin këto takime më të shpeshtuara? A mund të ndryshojnë këta diçka në opinionin e vendeve? Tani ka janë dy aspekte. E para erdhi Macron, më falni, erdhi Mogherini, erdhi edhe Tusk dje, dje par dje kur ishte, pra erdhen zyrtarët e lartë europian, ndërka që edhe zyrtarët e shtetit shqiptar po shkojnë tek vendet anëtare. E vërteta është se kishte shumë kohë që Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian nuk kishte bërë një hap sa do të vogël drejt zgjerimit. Rekomandimi për çelën e negociata me dy vende kandidate në Ballkan, siç është Shqipëria dhe Maqedonia, janë të shënojnë një hap të ri në sjelljen e, mund të themi, e disa viteve të fundit të Komisionit Evropian dhe ngjallin shpresën se procesi zgjerimit do të vazhdojë. Në këtë kuptim, edhe Mogherini, edhe Tusk do të përpiqen në mënyrë të natyrshme ta kontabilizojnë për llogaritë të Bashkimit Evropian këtë hap që bën. Prandaj edhe vizitat e tyre janë zhvilluar këtu dhe në Maqedoni, sepse kanë qenë ture rajonale, nuk kanë qenë ture vetëm, nuk ka qenë vizita vetëm me Shqipërinë. Nga ana tjetër, është një fakt, pavarësisht se qeveria nuk e pohon, është një fakt se disa vende të rëndësishme europiane kanë hezitimet e tyre. Mund pyetjes nëse Shqipëria e meriton të çelë negociatat, jam përgjigjur në këtë studio edhe para një viti ndoshta, kam thënë po, sepse çelja e negociatave është një hap teknik pa një angazhim të veçantë nga ana e Bashkimit Evropian. Pra në këtë kuptim, unë nuk e kuptoj shumë, them drejtën, hezitimin e skepticizmin e disa vendeve anëtare. Megjithatë, ky është fakt. Tani kryeministri është në ankth pas një diskutim dhe kjo duket tek nxitimi i tij sidomos për shkuar në Gjermani. Për dy arsye. E para, sepse Gjermania është një vend që është një nga ato vende, me sa duket, që ka ngurimet e veta. Gjermania dhe Franca. Por përveç kësaj, Gjermania është edhe një vend me influencë në vendet e tjera, më, po e quaj më të vogla, por me drejtat barabarta me Gjermaninë brenda Këshillit Evropian që zhvillohet në qershor. Ju më pyesni mua sa ndikim do ketë kjo? Sipas mendimit tim, zero ndikim. Vendet antare të BE-s, përveç monitorimit që i bën Komisioni Evropian realitetit shqiptar, zhvillimeve, problematikave që ka, se cili vend bën ka monitorimin e vet, sepse ka shumica kanë ambasada këtu. Ose janë të përfaqësuar me ambasada të tjera të Bashkimit Evropian. Pra, kanë edhe një pikpamje personale, sepse kanë edhe një monitorim personal të zhvillimeve në vend. Kështu që nuk është ligjërimi i Ramës që do t'i bëjë të ndryshojnë mendim. Vende serioze si Gjermania kanë një monitorim të shumëfish, sepse është ambasada gjermane këtu, sigurisht që është përfaqësia kryesore e shtetit gjerman në Republikën e Shqipërisë, por kemi edhe dy fondacionet, mos harrojmë, është Fondacioni Adenauer, që është një fondacion i lidhur politikisht dhe funksionalisht me CDU-n, dhe është edhe Fondacioni e Bert, i cili është i lidhur me Socialdemokratët, pra të dyja partitë që formojnë qeverinë. Këto fondacione punojnë me financimet e qeverisë, nuk janë financime private. Dhe këto fondacione reflektojnë në një farë mënyre vëmendjen që kanë partitë kryesore gjermane në Shqipëri. Por nga ana tjetër, drejtues të këtyre fondacioneve bëjnë për aspekte caktuar analiza dhe rekomandime caktuara për partitë e tyre, cilat në mënyrë pastaj të drejtë për drejtë shkojnë edhe tek përfaqësues të këtyre partive në qeveri.
Pra ju nuk prisni rezultate nga këto takime që po zhvillon kryeministri Edi Rama, por nëse ai shkonte së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike, me zotin Basha në këto takime, po, do të kishte ndryshim. Për mua do të ishte rezultati do të ishte njësoj, në kuptimin që unë besoj se zoti Rama tani duhet të përmbyllë, e tha edhe Vllautin, dje që duhet të përmbyllen disa punë që janë këtu. Për këto do monitorohet dhe jo për oratorinë që do tregojnë përpara zyrtarëve të lartë të vend të secilit vend të Bashkimit Evropian. Dhe për mua ky duhet të rrinte këtu dhe nëse shtrohet problemi që bashkë me bashkën këta duhet vendosin këtu një dialog. Ky dialog do monitorohet për rezultatet që jep këtu në Tiranë në Shqipëri, jo pse shkojnë bashkë në një kancelari të caktuar. Dhe ne shohim tani një lloj fushate, siç e tha edhe Paruca, të egzageruar, një vrull të egzageruar, për shkak të ndiqja sot edhe takimet që ka pas edhe Ruçi, kryetari i parlamentit, me kryetar të parlamenteve ndryshme, përfshirë edhe kryetarin e parlamentit Europian Trajani në një mbledhje të parlamenteve të Bashkimit Europian, ku ky ka përfituar nga rasti që shkoi. Pra, nuk është ky proces që po ndodh tani dhe që pritet të ndodh në qershor, nuk është produkt i shitjeve që do t'i bëjnë tani këta këtij realiteti, është produkt i zhvillimeve në Shqipëri ose nuk është, por në kuptimin që do të merret ose jo vendimi për çelën negociata në përputhje me çka ndodh këtu dhe jo me sa bukur dhe çfarë argumentash paraqiten në tavolinë nga qeveritarë shqiptarë. Si shpegohet që frika më e madhe tani është shndruar Gjermania, vendi i cili doli në ballë të gjithë bashkimit Europian për ta kthyer gjithë trendin drejt Ballkanit perëndimor. Ishte nga Berlini, ka emrin samiti i Berlinit. Lëvizja e Berlinit, po. Lëvizja e Berlinit, kur erdhën zërat e parë, Kirchbaum në fillim u ridikulizua si kush është ky emër që vjen nga CDU-ja, Berlini është me Ballkanin, mirë po tani duket se gjërat kanë ndryshuar. Si e shpjegoni këtë? Tani në iniciativa e Berlinit është një iniciativë që i drejtohet gjithë Ballkanit dhe që i jep Gjermanisë një rol lokomotive për këtë rajon në procesin e integrimit të këtij rajoni në Bashkimin Evropian dhe në procesin e pacifikimit, sidomos të vendosjes ose të forcimit të themeleve të paqes në këtë rajon. Ne jemi përpara një vendimi që do të merret për dy vende ballkanike. Në analizat që bëhen në Berlin apo edhe në kryeqytet, disa kryeqytete të tjera, nuk bëhen në blok Shqipëria dhe Maqedonia. Secili vend ka analizën e, për secilin vend ka analizën e posaçme, ka edhe përfundimet e posaçme. Pra ne nuk po shohim që kryeministri Maqedonas të ketë filluar një fushat po kaq të hedhshme vrulli diplomatik siç po bën kryeministri Rama. Kryeministri Rama mbivlerëson rolin e vet dhe edhe kjo është një gjë që ndoshta ai mund të jap rezultat, por unë nuk besoj. Përvoja diplomatike nuk më lejon që të Pse Gjermania? Pse Gjermania mund të jetë kundër kur duket sikur Gjermania ishte pro? Gjermania nuk është kundër. Gjermania mund të jetë, nuk duhet të bëjmë shumë supozime për një vend të madh sepse ne nuk kemi një deklaratë të qeverisë. Tani duhet ta dim që ky vendim merret nga Këshilli Evropian që janë përfaqësues të qeverisë. Pra nuk është një vendim që ka do miratim në parlament. Sigurisht që asnjë qeveri nuk do donte sherrë në një vend demokratik, nuk do donte sherrë me parlamentin, konkretisht me komisionin e jashtëm. Kjo është edhe arsyeja pse kryeministri Rama ka parashikuar në agjendë edhe të flasë përpara komisionit të jashtëm të Bundestagut. Por Gjermania ka vlerësimin e vet për nivelin e mirë qeverisjes në Shqipëri, për nivelin e zhvillimit të reformave, për vullnetin politik të qeverisë tonë, të cilin ne do ta shohim të shprehur në mbledhjen e Këshillit Evropian. Me siguri që kryeministri ka informacione më shumë nga ne që flasim këtu, kjo shpjegon edhe zellin e tij dhe ankthin e tij. Përveç Gjermanisë dhe Francës, sa mund të ketë vendet e tjera skeptike?
Po mund të ketë gjithmonë, janë disa vende që nuk... Por shembull Greqia, ju thjesht. Unë nuk besoj, Greqia nuk më duket një vend dhe nuk kemi përvoja historike, nuk na tregon se Greqia mund të jetë një vend pengues. Ka kritikat e veta, por nuk është një vend pengues dhe për më tepër në raportin, në progres raportin e Komisionit Evropian, vlerësohen negociatat e zhvilluara me Greqinë deri tani, ende të pambyllura, por të zhvilluara deri tani për të përmbyllur trashëgimi historike të caktuar, siç e dim, siç është kufiri detar apo edhe aspekte të tjera. Në këtë kuptim, unë besoj se Greqia nuk do të jetë. Por mund të ketë vende të tjera, mund të jetë Holanda për shembull, mund të ketë vende të tjera që vende të tjera nordike, mund të ketë. Unë nuk kam shumë informacion, por nisur nga fakti se këto vende janë shumë strikte në vlerësimin e realiteteve të vendeve kandidate, nisur nga fakti se Rama ka punuar në një mënyrë shumë perfide, do të thosha unë, për ta paraqitë veten si njeriu që po e zhduk kanabisin në Shqipëri edhe fenomenin e kanabisit. Ndërkaq që është njeriu që e kanabizoi në kuptimin si kryetar qeverie. Pra, përpjekja e tij për ta lënë në harres faktin se kjo filloi pasi u luftua në një fshat siç ishte Lazarati dhe miru bë që u luftua atje, u përhap në gjithë Shqipërinë. Por vendet kanë kujtesë, vendet e caktuar me përfaqësitë e tyre, me mënyrat e tyre të monitorimit kanë kujtesë këtë lutje. Megjithëse asnjë përfaqësi nuk e ngriti zërin gjatë 2016-s, edhe kur opozita u kërkon të mëngul. Nuk e kanë ngrit sepse realiteti është se dy vende duhet ta ngrinin me forcë. Dy vende qinje të cilat ishin të dëmtuarat e para, Italia dhe Greqia. Këto dy vende për arsye të marrëdhënieve të veçanta që kanë me Shqipërinë, nuk e ngritën vendin, nuk e ngritën zërin, nuk e kanë ngrit asnjëherë, nuk kanë qenë denoncuese në nivel ndërkombëtar, kritike në nivel ndërkombëtar asnjëherë, as Italia, flas për këto 28 vite të fundit, as Italia dhe as Greqia. Edhe kur trafiku njerëzor nëpërmjet Adriatikut ishte një problem shumë i madh për Italinë, Italia përsëri nuk ishte ajo që e shtronte problemi, flas për vitet 90 apo fillimin e viteve 2000, edhe kur emigracioni ilegal drejt Greqisë ishte shumë i madh, përsëri Greqia nuk ishte vendi që e bënte problem Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Duhet kuptojmë prudencën e madhe që ka politika e këtyre dy fqinjve me Shqipërinë. Tani është pranuar deri diku edhe nga qeveria risku që mund, për arsye nga më të ndryshmet, mund të jetë rrëshkas hapja negociatave nga qershori në mbledhjen tjetër të Këshillit. Po. Nëse kjo lakqoft ndodh për arsye nga më të ndryshmet dhe hapet e drita jeshile për Maqedoninë, por jo për Shqipërinë, e parashikoni që do të shpërthej edhe njerë konspiracioni, po, nuk po futen vëndet muslimane, duan vetëm ose anti-shqiptar, ose anti-musliman, do të ketë nga këto lloj reagimesh të tilla? Jo në Shqipëri, unë besoj se në Shqipëri jo. I vetmi politikan në historinë e gjithë tyre viteve, demokracinë në Shqipëri, i cili ka menduar se bën pun ose arrin rezultate duke paraqitur teori të tilla konspirative, ka qenë Edi Rama. Dhe i vetmi që ka bërë shantazh ka qenë Edi Rama. Unë pash një intervistë ti para 2-3 ditësh në Süddeutsche Zeitung, që është një gazetë shumë e madhe e Münihut, dhe që është një gazetë e majtë, përgjithsisht është, domethënë, ekuivalentja e Frankfurter Allgemeine Zeitung, dhe që në të cilën Rama thoshte se po nuk u hapën negociatat, atëherë gjithë shqiptarët do duan të vinë në Gjermani. Ky është një shantazh. Do duan të vinë në Europë. Ky është një shantazh i cili nuk pin shumë ujë, them drejtë, nuk i trem dot Europën ti me këto shantazhe. Ai nuk, vetëm Rama nuk e ka kuptuar këtë gjë. Por mund ndodh një gjë tjetër. Në qoftë se një keqje tjetër, në qoftë se nuk merret vendimi tani në favor ton. Lufta politike
midis dy krave të politikës, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, do të ketë një asarim të ri, komplet destruktiv për problematikat me cilat përballet vendi, sepse do fillojnë akuzat reciproke të amplifikuara, ku Partia Socialiste do akuzojë dhe qeveria do akuzojnë Partinë Demokratike si penguese të integrimit, dhe Partia Demokratike do akuzojë qeverinë si e paaft për të luftuar ato smundje me cilat është pajtueshme Europa. Pra, në këtë kuptim, ne do të kemi një periudhë jo të qetë deri në dhjetor, në qoftë se nuk hapen në, ose do të kemi akoma më të agjituar deri në dhjetor, në qoftë se nuk merret ky vendim. Për mua, në dobinë e gjitha forcave politike është që të hapen tani. Edhe frikrat e Partisë Demokratike se kjo mund të kapitalizohet si një sukses i madh i Partisë Socialiste, mund duken të egzageruara, e para sepse kujtesa e njerëzve dhe mirënjohja e shoqërisë shqiptare është mjaft relative. Le të kujtojmë këtu se pas heqjes vizave Partia Demokratike mori më pak vota, kur i vetmi proces me ndikim të drejt për drejt në jetën e qytetar, e çdo qytetari shqiptar, ka qenë heqja e vizave. Pa përmendur NATO-n, që njerëzit nuk e ndjenin shumë efektet e qenies Shqipërisë në NATO. Pra, unë besoj se në luftën politike Partia Demokratike mund fitonte më shumë duke u bërë pjesëmarrëse e atyre meritave të cilat Mogherini i vuri duke qartë përtej përpjekjeve të Rams për t'ja mohuar opozitës meritat që ka. Në procesin e integrimit si e shih një rolin e opozitës? Po unë besoj se opozita kësaj here, domethënë kur them kësaj here, kam parasysh vitin e fundit, pas zgjedhjeve të fundit, apo edhe vitin e fundit të mandatit të kaluar, dy vjet të fundit, opozita shqiptare ka bërë disa gjëra që asnjë opozitë nuk i ka bërë. Domethënë, kusht kryesor ka qenë reforma në drejtësi, dhe opozita shqiptare e ka votuar pa hezitim. Ndërkaq që në 2009-2010 ky raport mund të ishte marrë që atëherë dhe të ishte fituar një kohë shumë e rëndësishme. 8 vjet mund të ishin fituar në qoftë se do të votoheshin tre ligje që u vun kusht nga Bashkimi Evropian të votohen në mënyrë konsensuale. Dhe Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk i votuan. Pra, atë gjitha ato sjellje që kërkoheshin nga opozita si pjesëmarrëse në reformë janë kryer nga opozita. Ligjërimi i saj i opozitë, qoftë parlament, qoftë jashtë, ka qenë në disproporcion me sjelljen e saj ndaj ligjeve, ndaj reformave. Dhe për mua është mungesë e pjekurisë së Partisë Demokratike, e leadershipit të Partisë Demokratike, që kontributin e saj nuk a ditë ta rentabilizoj tamam politikisht. Ndërkohë, sa po ka përfunduar edhe takimi që ka zhvilluar kryeministri Rama me kancelaren Merkel. Po kanë mbetur një informacionet e para ende të paplota, do të presim më vonë gjatë ditës për të kuptuar më qartë se çfarë ka ndodhur në këtë takim. Zoti Mustafaj, shumë faleminderit që ishit. Faleminderit që ishit. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues, si na ndoqët. Vion në Sport News me Ina Qirion, shikim të këndshëm.